Në qytetin e Durrësit është promovuar libri Aleksandër Solzhenicinit me titull Gusht 1914. Pjesëmarrësit në këtë takim interesant kanë vënë dukje vlerat e reja gjuhësore të sjellë mjeshtërisht nga përkthyesi Nikola Sudar dhe nga pena e fuqishme e autorit Solzhenicin. Në faqet e këtij libri interesant të sjella me shije gjuhësore nga Sudari del në pa se si udha e fatit të shtetit rus të asaj kohe ndodhi në fshat dhe se shteti i asaj periudhe nuk duhej ta fillonte kurimin e situatës së rënd nga shoqëria e lartë, e cila kishte degraduar dhe ishte infektuar, ku punësit ishin përfshirë në shërbime rutinë dhe çifligarët bënin jetë të shturur në kurriz të fshatarëve bujqërobër. Që shteti të kishte këmbë të forta, arrin në konkluzionin e tij autori Solzhenicin, shërimi duhej filluar pikërisht nga këmbët, pra nga fshatarësia, pasi asnjë shërim i plot nuk mund të kryhej veçse nëpërmjet fshatit. Shkrimtari i njohur rus është fituar si çmimit Nobel për letërsi. Ai u bë i njohur në mbar botën me librin Arkipelagu Gulag, në të cilin tregon për jetën në kampet e punës së të burgosurve të sistemit stalinist. I përndjekur nga sistemi i Bashkimit Sovjetik, një kohë të gjatë ai ka jetuar në Shtetet e Bashkuara para se të kthehej në vendlindje. Aleksandër Solzhenicin është ndarë nga jeta në moshën 89 vjeçare. Një nga veprat më të mira të tij vjen tani në Shqip nga shkrimtari dhe historiani Nikola Sudar, i cili për shumë vite ka jetuar dhe kontribuar në zonën e Durrësit e të Shijakut, ku edhe ka ideuar dhe drejtuar më pas edhe muzeun historik të këtij qyteti. Ai ka përkthyer 50 vepra të autorëve të ndryshëm që janë mirëpritur nga lexuesit.